Do t'i softa. Besoj edhe ju si shumica prej nesh jeni shokuar nga kjo ngjarje, për cilën në fakt pyetja e parë që dua ta nis natyrshëm është sa i pa kujdesshëm mund quhesh kur rrezon padashje dikë në tokë dhe sa i pa kujdesshëm mund quhesh nëse këtë e bën me grushta, sepse sot gjykata ka vendosur që të lër masën për vrasje nga pakujdesia. Ta nisim që nga këtu, nga vendimi i sotëm i gjykatës. Jo, së pari, kjo ngjarje nuk është vetëm shokuese, por ka shumë enigmë brenda dhe kërkohen sqarime shumë rrethana. Fillimisht u paraqit që personi ishte i dhëruar, ndërkohë që kjo nuk qëndron. Nga pamjet filmike, ai ecën me një çantë të mbajtur në dorën e majt, ecja e tij është krejt normale, është në normalitetin e tij. Në mënyrë të kujdesshme ka mbyllur sikurse raporton dhe gazetariui, ka mbyllur qepeni, ka futur sendet e tij brenda pronës për shkak të mbylljes së subjektit dhe niset për të shkuar në banesën e tij. Në këtë moment ai është ndaluar, është thirrur për një cigare etj etj, por fakti që pse e ke vonuar cigaren për ta dredhur me vonesë, që ai nga ky moment u largua dhe ra pa pritur, gjitha këto janë thjesht alibi që nuk qëndrojnë atë. Alibi të cilët nuk qëndrojnë me njëra tjetrën. Sepse nuk është e mundur njëri që ecën në normalitet dhe masi kontaktoi me dikë, pa pritur shkon ke makina dhe bie në tokë. Pra, e para nuk qëndron që ishte i pirë, sepse duket krejt natyrshëm nga kamerat. E dyta, është kontaktuar me të dhe unë duhet të shtrepytin, ka qenë i vetëm apo ka qenë në bashkëpunim. Pra një dhunues, rrallë mund të qëlloj që tjeti vetëm. Dhe mendoj se mund të këtë qenë dhe me bashkëpunëtor të tjerë. Kush mund t'jenë motivet që një njëri i të kaloi, ta thëras për një cigare dhe pa pritë dhe të largohet dhe të bjeri dhe të rigjusë more, mos jeve të si ndimë. Pra, nga pikpamje shëndetësore, nuk raportojnë gjë familjarët që ai ka problemet së mundjeve të trashëguara, problemet tjera të cilët mund të jenë faktor. Fakti që ai hecën në normalitetin e tij. A mund të ndodhi që vetëm me grushta dikush të kaloj në këtë fazë të gjendje shëndetësore që i kaloj 30 minuta në agoni, i shtrirë në tokë e më pas të humbi jetë, dhe ndërkohë duhet doja ta pyesja edhe kolegun Armand nëse është çuar me shenja jetë apo jo, nuk e di sakt këtë detaj në spital. Së pari duhet të jetë i raport mjeko-ligjor, i cili duhet të verifikoj me çfarë ai njeriu është goditur. Pra, është tjetër të godasësh me grusht dhe është tjetër të godasësh me sende të forta. Në qovë se ka qarje të lëkurës, në qovë se ka, po themi, hapje, mavjosje e tjerë, mund vjetë nga përdorimi i sendeve. Pra duhet parë, sa është tëllësia, plagës, pra plagës ka marë, ku i ka marë plagët, është tjetër goditë e grushtit. Dhe grushtit, si vi. Pra është një ekspertiz mjeko-ligjore e personave të cilët janë të autorizuar dhe janë në të bëra në kushtet sigurisht duke këshyrur viktimën. Fakti që gjysmore një person ka ndetur në tokë dhe është parë nga një punës policie, është parë nga banorë të tjerë, të cilët ndoshta kanë kërkuar që t'i jepin ndihmën e parë, nuk mund të themi që duhet të vijë një ndihmë specializuar. Në qoftë se kërkohet, momentet që ka shenja jetë, veprimi i parë është për t'i dhënë ndihmën e parë. Ndihma e parë është për me mjetet të tjera mund ta çojnë të në qendër shpitalore. Nuk mund 30 minuta kur njeriu nuk i jepet asnjë lloj ndihme. Sepse një kalimtar rast mund ta kishin transportuar në një automjet privat dhe ta dërgonin në spital përderisa kishte shenja jete. Ai mund të shpëtonte dhe mund të ishte edhe dëshmitar të tregonte dhe motivet e vërteta të kësaj gjëje. Por kjo pa kujdesi, mungesa e ndihmës, vonesa e shërbimeve ambulatore, ambulancës për të bërë shërbimin që i takon çdo qytetari, aq më tepër përballë një ngjarje, është duhet të shpëtuar një jetë. Aq më tepër zoti Softa, kur ai rreth rrotullim ku ka ndodhur ngjarja, është shumë i rrahur edhe me forcat policisë, të cilët qarkullojnë her pas here atje dhe sipas të dhënave, ata kanë deklaruar që nuk duhet prekur sepse po vjen ambulanca. Por ndërkohë raportimet flasin për një vonesë të urgjencës për të ardhur për ta marrë. Po, jemi në sezon. Qyteti Pogratecit është një qytet mjaft i frekuentuar dhe policia e shtetit është në një gatishmëri që ka filluar nga data 15 maj dhe është deri në 15 tetor. Pra prezenca e policisë, së struktureve, të mjeteve, të gjitha është e shtuar. Mendoni
që në qytetin më të dendur, po themi nga siç është Shkodra, pra zona të cilët kanë liqen, por që kanë shumë frekuentim me edhe me të huaj, dhe në pjesën më të dendur qytetit, nuk është një rrugë të braktisur, në një rrugë fshati që nuk e pa dikush, koha që kaloi atje. Ne po flasim mes qytetit, të goditet dikush dhe të mos kesh mundësi të japësh ndihmën e parë, nuk e di. E rastet e dhunës po përsëriten shumë dhe kjo gjë është po rritet, është një shqetësim. Sepse goditjet që mund të kenë motive, patjetër kanë motive që mund të jenë shpresojt. Por mbetet shumë e ndjekur, zoti Sota, se ku ka ndodhur kjo rrahje brutale ndaj prognës së ndjerë. Sepse në kamerat e sigurisë jashtë apo banorët, kjo gjithë situata mbetet shumë komplekse për të kuptuar realisht nëse i gjithë debati ka nisur në një ambient tjetër të mbyllur, siç mund të ishte një nga pjesët e lokalit, atje ku e pam që penin të ulur sot, pra kemi shumë enigma lidhur me këtë çështje. Prandaj është duke filluar që nga raporti mjekologjor, i cili do të jetë ekspertiza që duhet flasë, do të jetë faktet, fotografit e tjerë, të cilët mund të japin disa të dhëna me çfarë është goditur dhe si është goditur, sa herë mund të jetë goditur, kush kanë pjesët e goditur e më radh, sepse thuhet që ka pasur hemorragji. Pra të regonë që goditja ka qenë fatale, mund të këtë qenë me dores, mund të këtë qenë me mjetët forta, nuk e di me çfarë është goditur. Sepse shiko si kalujem, nga një moment që ishte i deur dhe u rëzua për tokë dhe nga që u rëzua më bjetën, ndryshon skenari, ka diçka që fshihet. Çfarë fshihet në të ngjarje dhe çfarë motive është mund ta kenë çuar atë person që ti marri jetën një krye familjare. Zoti Softa, autopsia do të ishte zgjidhje për këtë situatë? Ju si ekspertë do ta këshillonit për ta? Autopsia është patjetër. Po pa tjetër pra, sepse u tha që ka qenë i deur, ka përdorur lëndë alkoholike, pse duhet të jetë i deur njëri që ka një biznes? Ai nuk është se kishte një sebeb, kishte një dasëm, kishte një shoqëri, kishte një festë, ose do ishin shoqërinë disa persona. Ai ka mbyllur në normalitet lokalin e tij dhe hecit në orar të punës dhe orari për sinë larguar ka qenë një orar krejt normal. Nuk është as orë të vona, as orë të tjera dhe hecia e tij tregon një normalitet. Tani nëse flasim për çantën, atëre mund të ketë, duhet të ketë, atëre duan parë dhe tabulatet e telefonit, duan kontrolluar gjithë telefonet dhe a ka komunikime që mund të ketë pasur profili për cilën personi që e ka goditur mund të jetë njëri problematik. Mund të jetë problematik sepse o ka pasur një konflikt që mund të lidhet me biznesin, që mund të jetë një gjobë vënë, si që pretendojnë familjarët, që mund të jetë motivet e tjera banale, po kurse si nuk mund të jetë një motiv i çastit. Sepse motivet e çastit duhet të jesh i ulur diku, duhet të konsumosh diçka, duhet të jesh përplasur dy mjete, po themi të jetë prishur diçka që mund të jetë. Nuk vjen pa pritur një vit të parë, po. Po duhet të ketë një motiv konflikti. Dhe ne kemi pasur dhe konflikte të tjera të cilët kanë marrë jetë ose kanë krijuar gjende shumë. Kujtojmë avokatin Mëngjezit. Si është goditur, mënyra si është goditur, si ishin të organizuar, kishte një shkak pra. Nuk mund të jenë kur rastësore nëse nuk ka qoftë edhe një shkëndisë të shtatit ose një motiv. E qartë, do flasim për motive.